Nata e parë, tregtari dhe gjindi. Dikur madhëri, ishte një tregtar që kishte pasuri të mëdha, sa në çfligje, aq në mallara e në paratha. Ai kishte shumë argat, shegert e slever, dhe ishte i detyruar të udhtonte her pas here për të vënë në vij punët. Një ditë, një çështje më rëndësishme shtrëngoi të largohej shumë nga vetbanimi i tij. I hipi para kalit dhe u nis me torb, ku kishte vënë sa ushqime, kuleç e hurma. Mos i do të kalonte nëpër një vit shkretire, ku nuk do të gjente asgjë për të ngrënë. Mërriti shëndoshe mirë në vendin ku që nisur dhe si kërë u punë, ja hipi prap kalit për të kthyer në shtëpi. Të katërten ditë të udhëtimit, e ndio veten kaq të raskapitur nga dielli që diqte si saq, dhe nga afshi i nxehtë që vijte të tokë përvëduar prej rrezeve të tij, sa ktheu rrugë e vajti të fladitet nën hijen e ca pemëve që diktoi përtej në një luadhë. Rrëz një arre të madhe, ndeshi një krua me ujë të kulluar e të rrjedhshëm, zbriti nga kali, e lidhi kalin në një dek të pemës, ul para krojit dhe nxorri nga torba ca hurma e kuleç. Tek hante hurmat, i hidhte të bërthamat sa djathtas majtas. Dhe kur mbaroi se ngrëni këtë drekt thjesht, si musliman i mirë që ishte, lau duart, fytyrën, këmbët dhe u fal. Nuk ishte sosur ende të falurit, bile akoma i gjojnëzuar, kur patek po i afrohej me shpat në dorë një gjind vegan, i zbardhur krejt nga pleqëria, dhe me një zë që kishte një tingull të llahtarshëm, gjindi i tha: "Qohu se do të vrasë me këtë shpat si kundër vrave ti të mbirë," dhe i shokjeroj këto fjalë me një klith mlemerie. Tregtari i tmerruar nga pamja shumtuar e përbindshit dhe nga fjalët e ti, me zë të drithruar i tha: "Sa keq o im zot, çkrim pas ka bërë që u dashka ta paguaj me jetën time?" "Dua të të vras," ju përgjigj gjindi, "ashtu si që vrave ti të mbirë." "Hej, zot na ruaj," pshërti u tregtari, "si e pas kam vrarur në djalin tëndë? Unë asë njo e asë e kam parë kur." "A nuk u ullet ti aty me të ardhur këtu?" ju hakrua gjindi. "A nuk i nxore hurmat nga torba dhe të kihaje? A nuk i hidhje bërthamat djathtas e majtas?" "Këto që thua ti i kam bërë," u përgjigj tregtari, "s'kam se i mohoj." "Shkurt," vazhdoj gjindi, "po të them se ti e vrave ti mbirë dhe ja se qysh. Ndërsa hidhje bërthamen e hurmave, i mbirë po kalonte. Njëra nga bërthamat jera mu në sy dhe e la në vënd. Ja përse duhet marr hak e të të vras." "Ah, im zot, të kërkoj ndjes," i tha tregtari. "S'ka ndjes, nuk kam pikë mëshire," ju përgjigj gjindi. "A nuk është e drejt të vrasësh atë që ka vrarë?" "E pranoj." "Ashtu si thua ti është," tha tregtari. "Po s'ka si të kam vrarur në djalin tëndë. Edhe në e pa qa vrarë, e kam bërë pa hire pa kast. Prandaj të përgjerohem, ndjem e mos më vrit." "Jo, jo," tha gjindi pa u tundur nga etia. "Duhet të të vras, ashtu si vrave ti ti mbirë." "Ashtu?" shërti u tregtari. "Asgjë nuk të prek e nuk të zbut? E ke ndarë mendjen të vrasësh një fatkeq të pafajshëm?" "Po," u përgjigj gjindi, "e kam ndarë mendjen." Dhe si tha këto fjalë, Sherazadia, duke parë zbardhëllimin e dritës e duke ditur se sultani çohej herët në mëngjes për faljen e sabahut dhe për të mbledhur divanin e tij, e ndërpreu rrëfimin. "Zoti i madh," thirri Dinarzadia, "ky tregim që ke mrekullueshëm o motra ime." "Vazhdimi të më gjepse dhe më shumë," ju përgjigj Sherazadia. "Për këtë ti do të bindesh vetë nëse sultani më lë të gjallë edhe sot, dhe më jep lejë të ta tregoj nesër mbrëmë." Shahriari, i cili e dëgjoi mendje të madhe Sherazaden, tha me vete: "Po presje nesër. Unë e kam dorë ta vras kur të dua. Përse të mos e dëgjoj fundin e tregimit të saj?" Vendosi pra të mos e vriste Sherazaden atë ditë dhe u ngrit për faljen e sabahut dhe për të shkuar në divan. Ndërkohë kur kryeviziri ishte në një ankth të tmerrshëm, në vend që shijonte ëmbëlsinë e gjumit, ai e kishte gdhier gjithë natën duke pshërtir e duke rënkuar për fatin e shëbijës, gjelatis cilës do të bëhej vetë ai. Dhe ndërsa po e përgjonte sultanin me tmerr në zemër, u habit jashtë mase kur e patë hyrin në divan, pa ia dhënë atë urdhër të kopshëm që e priste me aq ankth. Sultani sipas zakonit u mor gjithë ditën me qeverisjen e punëve të mbretërisë së tij, dhe kur erdhi nata, ara sërish me Sherazaden. Të nesërmen, përpara se të zbartë drita,
Dinarzadja nuk harroj t'i drejtoj së motrës e t'i thotë. Motra ime e dashur, të lutem shumë, po që se nuk fle, gjersa të zbardita, vazhdoj të regimin e djeshëm. Sultani nuk priti që Sherazadja t'i lyp të leje. Vazhdoj e i tha të regimin e gjindit e trektarit. Jam kureshtar të dëgjoj fundin. Atëherë Sherazadja mori fjallën dhe vazhdoj. Nata e dytë. Madhëri, kur e pa trektari se gjindi doja prishte kryet, lëshoj një klithm të fort dhe i tha. Prit, edhe një fjallë nuk i besuar përëndin. Ki mirësin të mjep një afat. Lërmë sa të shkoj e të them lam të mirë gruas e fëmijëve të mi, edhe sa të uloj një testament që se kam bërënde, për të trashëguar pasurin, pas vdekesime, pa ndralla e gjyqe. Me të kryer këto pun, kthehem me njerë këto, për t'ju nënshtruar vullnetit tënd, që të bësh të duash me mua. Mirë po të dhash afatin që kërkon ti, tha gjindi, kam frikë si nuk kthehesh ma. Po besove në fjallën time të nderit, shtoj tregtari, unë të betohem në emër të Zotit, të qiellit e tokës, se më ke këtu gjalla vdekur. Sa ko afat kërkon ti, e pyeti gjindi. Kërkoj një motë, u përgjigj tregtari. Një kohë më e shkurtër nuk mjafton për të rregulluar punët e mia dhe për të përgatitur shpirtërisht për të ndarë nga kjo botë. Pra të premtoj se si nesër një motë do të jem nën hijen e këtyre pemëve gati për të rënë në dorën tënde. A zotohesh përpara Zotit për këtë premtim që po m'jep? E pyeti gjindi. Po, u përgjigj tregtari. Zotohem dhe ti mund të bazohesh pa frikë në betimin tim. Pas kësaj bisede, gjindi e i la pranë krojt dhe u zhduk. Tregtari si e mblodhi veten nga frika që i pathyr në pals, ja hipi kalit dhe vazhdoi udhën. Mirë po ndonë se nga një anë ishte i gëzuar që shpëtoi nga një rrezik po kaq i madh, nga ana tjetër e brente një ankth i llahtarshëm për betimin e kopshëm që kishte bërë. Kur sosi në shtëpi, e shoqja dhe fëmijët e pritën me gazeshëm të madh. Po në vend që t'i përqafonte si kundër përqafuan ato, ai shpërtheu në dënesa aq forta sa ata e morën me mend se do t'i kishte ndodhur diçka e jashtëzakonshme. E shoqja kërkoi të dinte shkakun e këtyre lotëve dhe të kësaj dhimbje të thellë që po sfiliste. Kthimi yt na gëzoi gjithve, i tha ajo. Mirë po duket parë në këtë gjendje, na keq meritur e na ke shqetësuar pa mas. Të lutem pra, na e thuaj shkakun e këtij pikëllimi. Vaj me det për mua, u përgjigj ai. Si të mos jemi në këtë gjendje? Një vit jetë më kam mbetur. Dhe i tregoi që kishte ndodhur me gjindin, dhe se si kishte dhënë fjalën e nderit se do kthehej në krye të motit që ai ta vriste. Kur e morën vesh këtë ngjarje të hidhur e këtë kop, ata ranë të gjithë në një hidhrim të thellë. E shoqet kpuste shpirtin me britmat e ulurimat e saj, tek qirte faqen e tek shkulte flokët. Shtëpia u shtiu nga vaji, donesat e gulqimit të fëmijëve. Dhe lotët e babait, i cili spërmbahej dot para kësaj dëmshurie, përziheshin me lotët e tyre. Me një fjalë, pamje më prekse zërse gjeje në botë. Qysh të nesërmën, tregtari nisi të rregullonte punët e tij dhe e rëndësi të dorës së parë i dha larjes së borxheve. U shpërnda udhërata miqve dhe lëmoshat bolshme të varfërve, u fali lirin skleverve ti, si meshkujve, ashtu dhe femrave. U anda u pasurin fëmijëve dhe caktoi kujdestar për fëmijët që s'kishin arritur ende moshën e pikurisë. I ktheu së shoqes gjithçka që i përkiste në bazë të kurorës martesës dhe i dha me tepric aq sa mundi e sa e lejonte ligji. Më në fund, moti u mbush dhe u desh të nisej. Bëri gati torbën dhe futi brënda qefinin me cilin do të varosej. Dhe asë shparës është dëgjuar dhëmje më e fortë se ajo, kur i tha lam të mirë të shoqes dhe fëmijëve. Ata nuk shkëputeshin dot për ti, dhe kërkonin me ngulm që ta përcjellnin e dëdisnin tokë me të. Me gjithë këtë, bëri si bëri, edhe me zor të madh u nda nga dashurit e ti, të cilve u tha, të dashurit e mi, duke u ndarë për jush, po i binë vullnetit të Zotit. Ndiqni shembullin tim, treguani të fort, bëje në zemër ngur dhe mos harroni se fati e ka dënuar njeriu që të vdes një ditë prej ditësh. Si tha këto fjalë, ai u shkëput nga klithmat e dënesat e gruas e të fëmijëve, u nis dhe arriti në atë vend ku qe tekuar me gjindin, pikrisht ditën që i pati premtuar se do të kthehej. Zbriti nga kali, ul pranë krojt dhe priti gjindin, çdo moment me zemër të dridhur. Nërsa po priste me zemër dridhur, ju afrua një plak babaxhan që të rrishte një drenush të lidhur. Ato u përshëndetën mirë tjetrën dhe plaku e pyeti. As më thua, o vllai im, përse ke ardhur në këtë vend të shkret, ku ka vetë shpirtat ligj
dhe ku njeriu nuk ka farë sigurie, po të nisesh nga këto pemë të hishme, të duket si vend i banuar, po në të vërtetë, këtu është një shkretir dhe një vetmi e tillë, sa je në rrezik po qëndrove gjatë. Tregtarja përmbushi koshorin plakut dhe i rrëfeu ngjarjen që e kishte detyruar të ndodhej aty. Plaku e dëgjoi me habi dhe i tha: "Kjo që ka ngjarja më e çuditshme e kësaj bote. Duhet bëj së herë kur takohesh me gjindin," i tha. Dhe ul pranë tregtarit dhe ndërsa po bisedonin tokë të dy, "Po ja, tek zbardhi dita," tha Sherazade. "Dhe mua më duhet ta ndërpres rrëfimin, vazhdimi i cilit përbën pjesën më të bukur." Sultani, nga kureshtja për dëgjuar fundin, e la të gjallë edhe një ditë Sherazade. Nata e tretë. Natën tjetër Dinarzadja i bëri së motrës po atë lutje që i pa të bërë dy netët e mëparshme. "Motra ime e dashur," i tha jo, "po që se nuk flë, gjersa të zbardh drita, të lutem shumë, tregom dhe një nga ato historitë e bukura që diti." Mirë po sultani, tha se kishte dëshirë të dëgjonte të vazhdimin e asaj historisë të tregtarit dhe gjindit. Prandaj Sherazadja filloi kësisoj: "Madhëri, nërsa tregtari dhe plaku që mbante për dore drenushen e lidhur po bisedonin, ja beu një plak tjetër, bashkë me të 200 të zinj. A ju afrua tek ata?" I përshëndeti edhe i pyeti ç'po bënin aty. Plaku me drenushen e lidhur i rrëfeu ngjarjen e tregtarit me gjindin, ç'kishte ndodhur mes tyre, si dhe betimin e tregtarit. Ai shtoi se pikrisht atë ditë kishte mbaruar afati fjalës së dhënë dhe se ai vetë e kishte ndarë mendjen që ndronte aty për të bërë së herë çdo të ndodhte. Duke menduar se ja vlente barra qiran, edhe plaku i dytë vendosi të qëndronte dhe ul pranë tyre. Dhe përsa u përzije në bisedë me ta, ja teksosi një plak i tretë, i cili duke i u drejtuar dy të parëve, i pyeti se pse ishte kaq i zymt e pikëve e vrerë tregtari që po rrinte me ta. Ata ja than shkakun të ngjarje ju duk aqe jesh zakonshme plakut sa shfaqe dëshirën të qëndronë dhe të bënë të sejirë qka të të notë të nërmjet tregtarit dhe gjindit, kushtu ullë edhe i me të tjerët. Nuk shkoj gjatë dhe panë përtej në luadh një tëm të dëndur si dhe një vorbul pluri që ngrepesh shakullina. Kjo është lungë tymi, erdi gjerte kata dhe si u shpërndau dhe varit sa që lembyllësyt u duk gjindi, i cili pa u pështëndetur fare, ju afrua me shpatë në dorë tregtarit dhe duke më vërtyre për krash i tha: "Qohu që të të vrasë si zhvrave ti mbirë." Tregtarit dhe të repleqt të të merruar, shpërthyen në lotë e në klithma dëshpërimi. Sherazadja, kur pas e drita kisha guar, e ndërprej rrëfimin, i cili e pat qëlluar në shenjë këshërin e sultanit. Pranaj, duke dashur të dëgjonte me çdo kush fundin, e shtyu edhe një ditë vdekjen e sultaneshës. Nuk mund të shpjegohet gëzimi kryevezirit kur pas e sultani nuk e urdhëroi që të vriste Sherazaden. Familja e tij, o borri, gjithë dynjaja u habitën. Nata e katërt. Aty nga fundi i natës së katërt, Dinarzadja nuk arriti të zgjonte nga gjumi sultaneshën. "Motra ime e dashur," i tha ajo, "nëse nuk po fle, të lutem shumë, tregom një nga historitë e bukura që diti." Dhe Sherazadja me lejen e sultanit ja nisi me këto fjalë: "Madhëri, kur e pasë qindi e mbërtheu tregtarin dhe të ta vriste pa mëshirë, plaku që mbante drenushën për dore i ra ndër këmbë për binçit dhe duke ja puthur këmbët i tha: "O mbret i gjindve, të përgjërojmë për ulësisht të zbutëshin atin dhe të kish mirësin e të më dëgjosh. Dua të të rëfej historinë time dhe të kësaj drenushe që shej këtu. Në rast se historia ime të duket më habitshme dhe më e mrekullueshme se ndodhia e këtij tregtari që kërkon të vrasësh, a mund të shpresoj që t'ja falni një tretën e krimit këtij fatkeqi?" Gjindu mendua një hop, dhe mërë fund u përgjigj: "Mirë pra, shohim e bëjmë."